Përshëndetje të nderuar teleshikues të RTS Gjirokastër, jeni së bashku në këtë ditar informativ, ku ndër të tjera do ndiqni. Ngjarja 21 janari të vitit 2011 u përkujtua edhe në Gjirokastër. Familjarët, bashkëprotestuesit dhe përfaqësues të pushtetit lokal zhvilluan homazhe në varrezat e fshatit Zenelaj, ku prehet Ziver Veizi, i cili u vra gjatë protestës. Pas 13 vitesh, familjarët dhe ish-protestuesit kërkojnë drejtësi. Moshat e treta do të përfitojnë shërbime shëndetësore falas, ishte kjo teme diskutimit në takimin e zhvilluar mes pensionistëve të qarkut të Gjirokastrës dhe dy ministreve, Albana Koçiu, ministre e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale, si dhe Mirela Kumbaro, ministre e turizmit dhe mjedisit. Viti 2023 shënoi një bum të vërshimit të turistëve në Sarandë, duke shënuar vitin turistik më të suksesshëm në perlën e bregdetit shqiptar, që me bukuritë natyrore dhe trashëgimin kulturore u kurorëzua mbretëresha e turizmit shqiptar. Operatorët turistik, por edhe specialistët e turizmit, thonë se përvoja e këtij viti bën që në bazë të prenotimeve të bëra, pritshmëritë për vitin 2024 të jenë edhe më të mëdha. Lazarati për shumë vite shpërcjell traditën e artizanatit, mjeshtëri që ka përcjell brez pas brezi, sidomos tek zonjat. Një përfaqësuese e denj është edhe 68 vjeçaria Lumturi Malaj, e cila qëndis kostume tradicionale të kësaj zone për mbi 40 vite dhe ka mësuar qëndistarinë në mënyrë autodidaktike. Dhe tani vjoj me gjërësisht me materialet e përgatitura, ngjarja e 21 janarit e vitit 2011 u përkujtua edhe në Gjirokastër. Familjarët, bashkëprotestuesit dhe përfaqësues të pushtetit lokal zhvilluan homazhe në varrezat e fshatit Zenelaj, ku prehet edhe Ziver Veizi, i cili u vra gjatë protestës. Pas 13 vitesh, familjarët dhe ish-protestuesit kërkojnë drejtësi. Në fshatin Zenelaj të bashkisë Gjirokastër në vendlindjen e njërit prej të vrarve të 21 janarit, Ziver Veizi, familjarët, bashkëprotestuesit dhe miqt, u mblodhen në një ceremoni përkujtimore. Midis të pranishmëve, ishin edhe autoritete lokale, të cilët bashkë me familjarët dhe qytetarë të tjerë vendosën kurora dhe tufa me lule në varrin e Ziver Veizit. Plot 13 vite pas ngjarjes tragjike, familjarët e Ziverit kanë kërkuar sërish drejtësi për këtë vrasje shtetërore sipas tyre. Një pjesë e familjes kanë bërë homazhe në vendin ku ai u godit dhe humbi jetën në Tiranë. Sot është 13 vjetori nga momenti që është ndarë nga jeta xhaxhait ton. Normalisht e dhimbja është shumë e madhe, për të thënë që është edhe më e madhe sa atë ditë që ka ndodhur ngjarja, pikërisht për faktin sepse akoma nuk është vënë drejtësia për vrasjen e xhaxhait ton. Në atë ngjarje, kishte edhe shumë prej qytetarëve Gjirokastrit, që protestuan para kryeministrisë. Kjo ngjarje është një apel për gjithë politikën shqiptare për të nxjerrë mësimet të duhura, për të punuar për këtë vend, për këta njerëz. Dhe sot është dita që drejtësia shqiptare thot fjalën e saj, në respekt jo vetëm të këtyre të rëndëve, por duke respektuar edhe gjykatën europiane të drejtave të njerëzit. Shokët tanë, e Kuran, Deda, Ziveri, Faik Myrtaj, Aleks Nikaj, këta katër emra mbeten si simboli protestave tona të cilat u finalizuan, si thamë, me gjak. Dhe momenti kur Ziveri është vrar, në ato momente që ne ishim në shesh, na vinin në midis grupeve tona, kishim dhe njerëz që na suvejonin, si duke dhe një pjesë e shokve janë qëlluar dhe nga vetë turma, brënda turmës. Me 21 janar 2011, gjatë një proteste të opozitës së atëhershme, të udhëhequr nga Partia Socialiste, mbetën të vrarë Aleks Nika, Ziver Veizi, Hekuran Deda e Faik Myrtaj. Moshat e treta do të përfitojnë shërbime shëndetësore falas, ishte kjo temë diskutimit në takimin e zhvilluar mes pensionistëve të qarkut të Gjirokastrës dhe dy ministreve, Albana Koçiu, ministre shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale, si dhe Mirela Kumbaro, ministre e turizmit dhe mjedisit. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu, së bashku me ministren e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro, zhvillua një takim me pensionistët e qarkut të Gjirokastrës. Të pranishëm ishin edhe prefekti i qarkut Odise Kote dhe kryetari i bashkisë Flamur Golemi, ku u diskutua për nevojat dhe përfitimet e shërbimeve shëndetësore falas për moshën e tretë.
Mbase halle kemi më shumë se sa mundësi për zgjidhje, por rëndësishme është që i përgjigjemi njëri tjetrit rregullisht. E më e rëndësishmja është që edhe në hallë, edhe në gëzim, edhe në ditë pushimi, edhe në ditë pune, në një mënyrë ose në një tjetër, ne e gjendemi njëri tjetrit bashkë. Edhe për sot un kam kënaqësinë shumë të madhe që bashkë me ju, bashkë me Gjirokastritet e Gjirokastritët, bëjmë atje rikonstruksionin e godinës së spitalit Gjirokastrit. Këtë vit do të filloj rekonstruksioni i spitalit dhe sigurisht që me rekonstruksionin do të vijojë të fuqizohet flota e pajisjeve të teknologjisë lartë dhe do të vijojnë të fuqizohen burimet njerëzore në spitalin e Gjirokastrës për të bërë të mundur që të ofrohen shërbime akoma më të mira, akoma më cilësore për shëndetin e gjithë qytetarëve të Gjirokastrës, por edhe të qarkut të, edhe të gjithë rrethinave. Edhe të kujdoj që do t'i bjerë rruga për në Gjirokastër dhe do të ketë nevoj për një shërbim shëndetësor dhe të gjithë turistëve që vijnë dhe vizitojnë Gjirokastrën e bukur dhe që mund të kenë nevoj për një shërbim shëndetësor. Viti 2023 shënoi një bum të vërshimit të turistëve në Sarandë, duke shënuar vitin turistik më të suksesshëm në perlen e bregdetit shqiptar, që me bukuritë natyrore dhe trashëgiminë kulturore u kurorëzua mbretëresha e turizmit shqiptar. Operatorët turistik, por edhe specialistët e turizmit, thonë se përvoja këtij viti bën që në bazë të pronotimeve të bëra, pritshmëritë për vitin 2024 të jenë më të mëdha. Në Sarandë gjatë vitit 2023 erdhën për pushime një apo disa ditore turistë të huaj dhe vendas. Sipas Arben Çipës, kryetari i shoqatës së industrisë së turizmit, në bazë të dhënave të marra nga entet e shërbimeve, agjensitë turistike, pikat kufitare, rezultojnë që viti që sapo u mbyll të shënoi rekord të ardhjes së turistëve dhe rritjes së të ardhurave nga ky sektor jetik. Sezoni shënoi rrisinë në cilësinë e shërbimeve, hartën e turistëve dhe moshën e tyre. Tregu i turizmit shënoi hapa para. Numri i madh i popullsisë turistike, së dyti tregjet të cilat ishin në volum këtë vit, pra tregjet e Europës perëndimore, të cilat ishin në shtim dhe në shtim në numra të konsiderueshëm, si spanjollët, si francezët, italianët padyshim i kemi pasur dhe më parë, por gjithsesi edhe italianët në masë ushtuan si vjet. Pra kjo ishte rrisia ku tregjet të cilat kanë qenë thjesht sporadik, tashi u bën masiv. Dhe përveç se kaq, moshat e të flas për Sarandë, të paktën në Sarandë prevalonte mosha 20 me 45 apo 50 vjeç. Ishte moshë e re në përgjithësi. Ishin moshë ku këto turistë dëshironin të kombinonin jo vetëm Sarandën, por edhe Gjirokastrën, edhe Beratin, edhe Vlorën, pra ishin të fokusuar sidomos në jugun e Shqipërisë. Sipas të dhënave të para të marra nga agjensitë turistike dhe shërbimi, pritshmëritë për vitin 2024 janë edhe më të mëdha. Përvoja e fituar dhe masat e marra janë një garanci për një sezon dhe më të mbar. Duam të urojmë dhe sipas parashikimeve dhe kontakteve që kemi apo kontratave apo rezervimeve të cilat funksionojnë online, duam të besojmë se edhe viti 2024 do të jetë një nga sezonet shumë të mira, duke qenë pak të kujdesshëm të themi nëse do të jetë më mirë se sa 23-shi apo jo. Kjo ka gjasa që mund të jetë edhe më mirë se sa 23. Vetë Saranda, bregdeti i saj, aq i lakmuar për turistët, paharuar Ksamilin, por dhe vlerat kulturore e muzeale që ka Saranda, me parkun arkeologjik të Butrindit, me kalane Lëkursit dhe perlën e natyrës shqiptare, syrin e kaltër, mbeten atraksionet më mëjorse për turistët që duan dhe vizitojnë pambarimisht këto bukuri të ralla. Këtu dhe kulinaria, çmimet e kultura e shërbimeve janë një ftesë e ripërsëritur për të gjithë ata që vijnë e rikthehen në Sarandën me 365 ditë turizëm. Fëmijët Gjirokastrit vazhdojnë të ndjekin me interes pjesët teatrale Libraria e Magjepsur. Kjo shfaqje që përcjell mesazhin e rëndësishëm që ka te lexuarit u risoll sërish gjatë kësaj jave nën interpretimin e një grupi të rinj. Libraria e Magjepsur u rikthye në skenën e teatrit Zini Sako për gjatë gjithë javës që lan pas. Artdashësit e vegjël ndoqën me interes pjesën e interpretuar nga fëmijët e rinj Gjirokastrit, të talentuar në fushën e aktrimit, duke marrë edhe mesazhin e saj. Për shfaqjen sot? Po. Për çfarë fliste? Për qeu?
Po, fliste për librat, duhet të lexojmë sa më shumë. Mua më pëlqeu se gjithçka ka të bëjë me librat. Lexon libra ti? Po. Cilat libra të pëlqejnë më shumë? Tom Sawyer-i, dhe Sekretet e Ëndrave. Aktorët e vegjël shprehen se tashmë pas disa daljeve në skenë ndihen më të sigurt dhe me më pak emocione. Sot dhamë përsëri teatrin Libraria e Magjepsur, por dhe disa të nëherë fëmijët ishin shumë të mirë dhe nga hera në herë dhe ne sikur jemi më të qetësuar, nuk e marim me aq emocione, marim shumë mirë, kaluam shumë mirë dhe teatrin do të jepë sërish të martër. Ndihem shumë mirë pasi emocionet që na japin fëmijët janë shumë të bukura dhe të mëdha. Nga kjo shfaqje japim një mesazh shumë të bukur që fëmijët duhet t'i duan librat dhe t'i adhurojnë. Edhe të jenë, do me thënë, sa më shumë të përqendruar të kato dhe jo të telefoni. Fëmijët për realizimin e kësaj shfaqje punuan në drejtimin e regjizores Leida Çeli, e cila duke të kënaqur nga performanca e tyre në sken. Teatri Zinisako ka qenë në muajin dhjetor dhe ka vazhduar kështu në muajin janar duke dhënë edhe ridhën shfaqje në Libraria e Magjepsur për publikun e vogël të qytetit. Unë kam ndjerë vetëm dashuri dhe duar trokitje nga publiku i vogël marrë mbrapsht, po ashtu edhe fëmijët aktor. Shfaqja çdo herë që është dhënë ka shkuar për mrekulli, salla ka qenë çdo ditë pothuajse plot, për të mos thënë plot, edhe jam shumë e lumtur dhe dua thjesht i falenderoj të gjithë fëmijët e vegjël të qytetit që kanë ardhur, e kanë parë shfaqjen me qetësi dhe na kanë falur mbrapsht vetëm dashuri. Libraria e Magjepsur mban autorsinë Marcel Grevës dhe Kleard Gërmenjit, dhe u vendos për herë të parë në skenën e teatrit Zinisako gjatë muajit dhjetor. Lazarati prej shumë vitesh përcjell traditën artizanatit, mjeshtërit që ka përcjell brez pas brezi, sidomos tek zonjat. Një përfaqësuese e denj e tyre është edhe 68 vjeçaria Lumturi Malaj, e cila qëndis kostume tradicionale të kësaj zone për mbi 40 vite dhe ka mësuar qëndistarin në mënyrë autodidaktike. Lazarati është një nga fshatrat më me emër dhe me tradita që mbart zona Gjirokastrës. Ky fshat prej shumë vitesh përcjell traditën e artizanatit. Mjeshtëri që kanë përcjell brez pas brezi, sidomos te zonjat lazaratase. Një përfaqësuese e denjë tyre është 68 vjeçaria Lumturi Malaj, e cila qëndis kostume tradicionale të kësaj zone për mbi 40 vite. Dhe si të shprehet dhe ajo vetë, e ka mësuar qëndistarin në mënyrë autodidakte. Kam patur dyqan mishi, pastaj e bëra me traje. Edhe fillova vetëm me makinën kepse, ajo makina aty, ajo ka qenë këtu e 40 vjet ajo. Për të parë me këmbë, pastaj dual këto moderne të korrentit. Edhe fillova me këto pastaj qepja, jo çarçafër, jo, domethënë këto gjërat e familjes. Pastaj siç dual të marrë të këto, të zgjan na ka vajtur një në Drevica, më zuri një shi i madh. Edhe aty futa domethënë ajo ka qenë, ajo imja e para, shikoja atë drevician që punonte edhe ma lindi një dëshire jashtë zakonshme. Edhe edhe në shpi me njeri thëmë burit të do bëj të zgja. Unë jam shumë e lumë të këta të bëj këto punë. Dhe televizorin këtë shë, duhet të përdorë dorë. E kam duhet të bëj këtë. Lumen, si që thërasin familjarët dhe bashkëfshatarët e saj, e gjejmë në dyqanin e saj të kthyer tashmë në punishte, ku ajo me finesë dhe fantazi realizon copëzat e traditës që të parët kanë lënë, si që është kostumografia. Ajo përveç kostumit popullor të Lazaratit, realizon dhe kostume të zonave të jugut, si Gjirokastra, Labëria dhe Libohova. Nën Lumturia thot mes emocionesh se ndjet e lumtur të e kënaqur kur punon dhe ushtron këtë zanat. Ajo rëfen tërkaq dhe për pjesët e kostumit Lazaratas, ku më shumë kohë gjatë punës e merë punimi jelekut, duke e cilësuar si pjesën më të vështirë të saj. Për të bësh këtë jelek, do gati 2 muaj. Këta bësh si që duhet. Po, ja. Edhe nga prapa, i kam bërë dieli. Kje dëshire nusës, e kam bërë për nusën këtë, kje dëshire saja. Do shkiponjën i thash, apo do djelin, dua djelin. Pra nda ja kam bërë këtë model. Unë bëj dhe të Shqipëris mesme, do me thërë unë bëj shdo loj kostumi. Vetëm këto të lëngjeris, ato nuk i kam provuar, se ndofë të masë edhe i bëj. Me i bukur, është dhe i bukur shumë dhe i dropullit. Kam të shdo loj moshe.
kam me fustanel, kam edhe me pantalona. Burat e parë, kështu i mbaje. Me ngarkuar është e lazeratit, e dropullit, edhe të lungjerisë. Kostumet e realizuara nga duart e arta të lumturis kanë tërhequr kuriozitetin e shumë vizitorve vendas dhe të huaj. Biles dhe i kanë marrë me qera dhe me porosi për raste të ndryshme, si që janë festat, dasmat, si dhe për të marrë pjesë në festivali folklorik kombëtar që u zhvillua në verën e kaluar, ku dhe Lazarati është përfaqësuar denjësisht, ku krahas këngës dhe kostumet e realizuara nga nën lumja nxorën bukurinë e vet. Kanë ardhur, edhe kanë bler, edhe jashtetit kanë vajtur, edhe në fshatrat e tjera kanë vajtur. U pëlqejnë shumë. Miles kanë vajtur në Gjirokastër të blejë, nuk u kanë pëlqyre, kanë marrë këtu. Njërë në Amerika. Djemë të fshatit që vene festivale, po e ke parasysh festivale Gjirokastërës, u bëj gjithë me robat e mija. Burash grash. Nën lumturia shprehet që tradita e artizanatit që Lazaratasit e ka pasur dhe e kanë, duhet që të ketë sa më shumë mbështetje nga organet përkatëse me qëllim promovimin e këtyre mjeshtërive që janë identitet dhe histori për zonën. Ajo gjatë bisedës shpreh se ka shumë dëshirë që t'i mësoj vajzat e reja të mësojnë këtë zanat, pasi ka të ardhme dhe perspektivë duke apeluar të mos i braktisi me qëllim që kjo pasuri e historisë dhe kulturës të mos shuhet. Po e kërkojmë këtë mbështetje, që të mbështetem dhe unë si të gjithë zonat e botës, të vetë edhe u atje në Gjirokastër, të zëdhe unë një vënd, që nesër dej, një nuse apo vajza ime, apo një mbesa ime, të këtë trashgimi nga unë, se unë këtu ku e kam një dyqan të vdekur këtu, do me thëmë pas një perspektiv, nuk është as një mbështetje, as nuses nuk e nëzita jo kureshtja që ta markë të punë, as vajzës, as mbesës. Se dëshira ime nuk është vetëm ime, ja se i ka unë është kjo të maken në trashgimi fëmija këtë. Dua t'ja trashgoj pjeshtarës në familje nuses kjo punën që jetoj me të. Zohet nusja po është eftot në kjo punë që nuk vlerësonemi, vetëm në kjo është se po të vlerësonemi, kush nuk e do punën. Unë tërë këtyre të rive, o themë në përgjithësi, që punën e dorës, të mos ta shmangi, sepse punë e dorës në asë një moment nuk të lë fukara. Në qofë se do miren me këto, hedhe një hapë më për para për vetën e tyre. Punimet artizanale janë një vlerë historike e cila është përshtatur në të gjitha kohrat, si në ato të ershmet dhe në kohë moderne. Artizanati është një nga faktorët nxitës për promovimin e vlerave të larmishme kulturore dhe historike, pse jo dhe për tërheqjen e sa më shumë vizitorve vendas dhe të huaj. Pasi Lazarati ka premisa të larta dhe perspektivë për zhvillimin e sektorit të agroturizmit. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirëtakofshim.